nga kuzhina Neri, sot kam vendos me ndo një recetë thjesht që më kanë pyet shumë motra si e përgatit longun e specave këtu në Gjermani, në Kosovë, pedina që e përgatitin me halta ose me mos të lupës, por shumë motra, sidomos ato që janë ardhur në fillim edhe i kuptojnë atë gjithë, ne atë ditë i mikon edhe ne kur i me ardhur produkte ndryshe edhe derisa i mi mësu, normal që ashtë i mikon edhe ne, tashtë i kemi mësu, tashtë normal ju të regoj edhe motrave që kanë ardhur pra tash në Gjermani që më pysin për produkte këtu, sepse gjdo fillim është normal i zorshëm për se cilin prej nesh. Krej që kanë anevojitin janë, specat i kem morë edhe i kom pjek, i kom qeru, kripen, që ja u qesin brenda ka pak me moja të gishtja o krip, një lukë të mesme veget, 200 gram këtë kremfin ose shmand, cilën të keni, një lukë të gjelës me gjalp, për ndryshe buta këtë në Gjermani, 500 gram me shlagram, shlagzane ose ojk e hull për ndryshe hopla. Ta shkrejt në vojtë sa do në me përgadit edhe të njymë ose lëngë të specave bashkë që të knoqin për mëngjes si dhe mos të ne shqiptarë se se ndrojna me këgjo. E morën ta shtigonin, elshuina edhe shporetin e qesim, bismillah, gjallë për ne të ganë shkrijet edhe ja qesim kripen speca. Morëm kripen me moja të gishtave edhe ja qesim specave brenda. Se cilës specë. Basi e shkrina gjolpen, tash t'i morim edhe specat, që au kime qitë pra kripen brenda. Këta buta, këtu në Gjermani, pra gjolpë për ndryshë që i thojnë, këta është prej yndyrës pra shtazore të lopës, jo margarin, margarina është yndyrë bimore, kështu që kur t'i përgaditim kështu bëhen, si kurse speca me mozë. Sepse këta buta është si themi ne shqipra, flyni i lupës, që kanë përgatit gjithmonë për para qyshe tona vetë. Ka vedi si specat në të dy onë të shti. Pasi kemi kavallis për me të bion, ta që morim 500 gram me shlagram, 200 gram me krembin, ose shmand, një lukë të mesme me vegit, krip nuk i qesim tash të heqë, sepse kanë speca brenda edhe e këmi qitë vegetën, përzina mirë. Edhe tigonin e kemi largu të ashti omash, e kemi nalë shpëretin, kështu pra përgaditi e longun për ndryshet në gjymin e specave, bëhet si kurse me mozë nga shia, pra në Kosovë që i kime përgatit gjithë. Per këtë arsye, pra apostova, sepse më kanë pyetur shumë motra, puna e produkteve, cilat i përdori, shpejt, mirë, shishëm. Juve përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit për përkrahjen që ma bëni, deri në recetën e radhës, nga kuzhina e Nirit ju them, miru pofshim.